Unë kërkesën për të futur në Big Brother e kam pasur që tek BB1. Kipari. Që tek Kipari. Hezitova shumë dhe hezitova jo për shkak të dëshirës time. Dëshira ime ishte shumë e madhe për të marrë pjesë, sepse nga që jam një natyrë që më pëlqejnë sfidat, më pëlqejnë të rrezikoj si natyrë, pse jo mos ta provoja dhe dua thjesht të sfidoj dhe veten. Për të kuptuar që po, unë mund t'ja dal edhe në këtë sfidë kaq të vështirë, sepse mendoj seriozisht, një nga sfidat më të vështira është pjesëmarrja në Big Brother. Dhe jam tërhequr për shkak ndoshta dhe të familjarëve, të ndikimit nga jashtë, gjithmonë duke menduar paksa dhe komentet, opinionin. Dhe gjitha këto, unë jetën time nuk është se e kam zbuluar shumë. Po, është vërtet. E kam bajtur të mbërthyer, si thua, dhe vazhdoj ta mbaj ende, dihet e përgjithshmja për mua, po unë kam kaluar një jetë shumë sfiduese në jetën time, kështu që do doja që shumë gjërat i mbaja ndoshta dhe rezervë, dhe pjesëmarrja në Big Brother të bën që do jeshe zhveshur dhe i ekspozuar në totalisht çfarë ka ndodhur në jetën tënde, dhe publiku ndoshta jo shpeshherë i kupton pjesët e tua të jetës, dhe prandaj unë edhe kam hezituar tek Big Brother 1 dhe në Big Brother 2 pata kërkesë për të hyrë, por me qënë se ishte Olta, ja lasha sa e radhën. Kështu që tek treshi nuk është e përjashton. Apo je të rëmbur tani? Ndoshta, sepse u krijua pak a shumë një ide e përgjithshme, se si jemi ne në përgjithësi, sepse pak a shumë Olta u zhvesh nga gjitha ajo mburoj që ka patur, deri dje mburoj personale dhe në jetën e saj normalisht. Kështu që gjërat janë zbuluar dhe nuk e dija, do ketë më kuriozitet që të hy unë, nuk e di, do me thënë. Nuk them që do ketë shumë, se Gjerta është komplet një tjetër personaj. Nuk e di, do me thënë, tani për tani asë nuk e mendoj.